Këtë herë, personat mbi 18 vjeç që dëshirojnë të vaksinohen kundër COVID-19 do të kenë në dispozicion një aftësi për të marrë dozën e antitrupave, dhe jo vetëm 2 ditë si në fund të qershorit. Ju duhet vetëm një kartë identiteti dhe prej ditës së hënë, Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se mund të shkojnë në pikën më të afërt të vaksinimit. Nga dita e hënë e javës që hyn, kemi datën 25, do të jetë java e parë pra e hapur e vaksinimit për të gjithë qytetarët plus 18 vjeç në të gjitha qendrat shëndetësore, pikat e vaksinimit masiv, gjithashtu edhe dermëder, do të jemi në komunitet pra për të realizuar këtë vaksinim i të gjithë popullatës plus 18 vjeç në këtë javë të vaksinimit. Ministria e Shëndetësisë ka rikthyer ditët e hapura të vaksinimit në një kohë kur dyshimet për praninë e variantit Delta të COVID-19 në Shqipëri janë shtuar. Ka një alert të shtuar ndërkombëtar po edhe me këtu, për sa i përket prezencës së Deltës votën kufive të Shqipërisë. Updatin ndërkombëtar është ai i cili kërkon të vaksinohet dhe të zbatohet rigorozisht masat e autoriteteve. Deri tani në vend kanë mbërritur më shumë se 1.500.000 vaksina anti-Covid, thuajse 1.050.000 janë kryer dhe rreth 455.000 persona i kanë marrë të dyja dozat.